Cyberket pyetjeve që shtroi për atë vërejtje si bëri lidhur me shtresim e moshave në policinë e shtetit. Sigurisht që jo të gjithë punojës e policisë shtetit që mbushin moshën 55 vjeç do të dalin prej saj. Kurse si jo, është praktikisht e pamundur edhe po duam të bëjmë. Dhe e panevojshme për arsye se strukturat administrative, menaxhimi mund të punohet edhe në moshën 65 apo 67 vjet. Kjo nuk diskutohet. Tu bëhet fjalë për strukturat operacionale, por duhet të kemi parasysh sot që ne kemi në nivelin bazë të policisë, oficer, policie që janë mbi 50 vjeç, në gradat e ulta, gradat në komisar, gradat e inspektor, që janë 60 vjeç. Dhe gjithë synimi është të preket kjo fash e gradave që janë në terren, njerëz që duhet se zbën të televizit dhe njerëz që aktualisht sot në bazë ligjit duhet të jenë sepse shumë struktura policisë shtetit kanë rregullore, kanë kushte fizike që duhet i plotësojnë. Dhe nëse ne e aplikojmë rregullore sot, ne i nxjerrim jashtë pa përfitim, sepse nuk plotësojnë kushtet. Një punonjës i forcave udhëtit në hyrje shpejt duhet të plotësojë, po themi disa parametra fizikë të caktuar. Po të shkosh tu apo ndoshta jo të gjithë plotësojnë. Apo struktura të tjera të rendin publik në për drejtori, komisariate e kështu me radhë. Shoqëbaja ishte një çështje tjetër. Shoqëbaja është një strukturë, një mini policie e shtetit. Në kuptimin e organizimit. I ka të gjithë hierarkinë e policisë, ka që nga inspektorët e terrenit, edhe shoqëbaja është në terren. Ka dhe nivelin e saj administrativ. Edhe nëse e pa tek shoqëbaja pikërisht për këtë arsye, parashikimi ishte që tani mund të preken teorikisht 7 gjithsej, që është një shifër krejt e papërfitshme.